televizioni i par atraktiv dhe muzikor Ziko TV mbush sot 5 vjet që është në shërbimin tuaj. Po le të kthehemi prapë dhe për të kujtuar fillimet e një televizioni i cili do të vinte me një frym të re, duke transmetuar muzikë e gjithë popullit dhe jo vetëm. Ishte fundi i vitit 2006 që kishte ardhur koha të mendoje një televizion pak më ndryshe, ndërsa stafi me një ide plot vizion nisi përgatitjet në këtë vit, ndërsa sinjali me logon e Ziko TV do të vinte konkretisht me 10 dhjetor të vitit 2007, duke nisur kështu transmetimin në Kosovë, Amerikë dhe Kanada. Programa atraktive, një folie e ngrohtë për gjithë artistët shqiptar, pa dallim, show dhe spektakle për gjithë, vit pas viti, solli kanali preferuar i gjithë shqiptarve Ziko TV. Spektakli Zhurma Show Wars, festivali Chelsea Muzikor, programe si Zhurma Top 20 Ziko TV, pa cenzur, CV e deri tek programi ynë më i riu Mix Max, sollën një atraktivitet më të plot dhe argëtues për syrin e teleshikuesit. Departamenti lajmeve i Ziko TV mbledh dhe prodhon çdo ditë lajme nga vendi dhe bota me përgjegjësinë më të lartë, të cilat transmetohen vazhdimisht përmes Kajronit. Prodhimi i lajmeve karakterizohet me panshmërinë dhe gazetarinë objektive, si edhe respektim të plot të kodit etik gazetaresk dhe të drejtës për lirinë e shprehjes dhe informimit. Lajmet e transmetuara në Ziko TV nuk kanë interes politik, komercial ose personal. Ndërsa në këtë 5 dhjetor, televizioni Ziko TV është i pari në Kosovë që ka hyrë në cilësinë e zërit të figurës si që don koha në HD. Ziko TV, nga data 2 tetor 2012, ka nisur i pari si kanal kosovar transmetimin dhe në formatin më të lartë të figurës e zërit, duke nisur kështu një etapë të re në Kosovë të cilësisë më të lartë të transmetimeve në botë High Definition. Ne dim se na presin sfida të reja, por mos harroni se ne jemi melodia e përjetësisë. Tu ngun jam Adriani. Unë jam Floriani. Urime 5 vjetorin e televizionit Ziko. Ziko TV, urime 5 vjetorin. Faleminderit shumë për përkrojen që na keni dhënë gjithmonë. Dhe edhe 100 vjet Ziko TV-s. Unë jam Naseri, desha t'ja uroj 5 vjetorin e Ziko TV-s, i uroj punë të mbarë dhe suksese edhe të më të tjeshme. Faleminderit. Unë jam Endrit Ademi dhe ja uroj 5 vjetorin Ziko TV. Faleminderit shumë. Jeni shumë të mirë. Ai na on? Ah, bukur. Hey Ziko TV, urime 5 vjetorit. Hey, your best just got better now. Unë gjithmonë thëm, sky is the limit. For Ziko TV, there is no limit. You're the best, Ziko TV. Rock on.